koalicioneve, për shembull LDK dhe parti tjera, po do të arrim me partit që dajmë vlera të përbashkëta edhe në aspektin historik dhe ideologjik, që ti bëjmë pjesë e listës sonë si LDK. Domthonë ato janë çështje bisedash, që kryetari ka domthonë autorizimin të këshillit që ti bëj, ai do t'i bëj tash tuti, këshilli dje i ka dhënë edhe autorizimet dhe janë votu, po them, në aspektin nominal, vetëm vlerat kështu të si kandidatura, por jo edhe emërtimet e tyre. Si zbëri koalicion me parti parlamentare, a konsiderohet partia e zotit Pasolli parti parlamentare? Ka vetëm një deputet. Nuk e kemi diskutuar në këtë rrafsh, zoti Pacolli ka pasur pjesë në bashkëpunimin të vazhdueshëm. Sakt, ai është pjesë e grupit tonë parlamentar, ka qenë pjesë e listës tonë, ka qenë pjesë e LDK-s, listës së LDK-s në zgjedhjet e fundit. Nuk e kemi diskutuar si rast specifik, po kemi vendosur parim po me partitë parlamentare të mos negociojmë fare për koalicione parlamentare, por me partitë jo parlamentare, por që dajmë vlerat të përbashkëta. Nuk do me thonë që ne negociojme me disa partit cilat asë një aspekt vlerat e LDK-s dhe tyre nuk konvergjojnë, nuk përputën. Edhe një çështje, po kthejmë prapë të qëta kryetarët e komunave, se ulshu dje në media, a i bjen që është mshel, veç tre kryetarët komunave kanë me qenë në listi pjesë e nominimeve që vinë pe i degve tëne, apo kjo numër mund të rritët? Unë besoj që ky numër mund të rritet. Dje dolën dhe shprehen kështu haptas disa prej tyre, por unë besoj që diskutimet që do ndodhin, kryetari do të vendosë parime. Nëse vendosin parimet që gjithë kryetarët aktual të komunave do të garojnë, unë mendoj që do të garojnë. Mund të ketë ndoshta një përjashtim specifik, por besoj në parim, ashtu siç kemi diskutuar ne, ka një mendim ose një botëkuptim të përgjithshëm që është mirë që kryetarët e komunave të angazhohen, sepse ka një farë disproporcionaliteti në zgjedhje lokale, disa prej tyre fitojnë pa ballotazh, por në zgjedhje nacionale nuk dali mirë në komunat e tyre. Dhe figurat e tyre ne duhet t'i shfrytëzojmë që ata ti promovojmë që vlerat e familjes tonë politike janë të njëjta si në qeverisë lokale, si në qeverisë qendrore. Kolegi joni vazhdon me insistu që kreta ajo punë mashtrim është. Nëse ai s'ka me lënë postin e kryetarit të komunës për me shku më bëhet deputet, pse me rrit popullin për më marr vota? Unë kam mendim pak më ndryshe lart, sepse flitet kështu, nuk është çështje që ti me rrit popullin, absolutisht jo. Unë jam i bindur që këta nuk kanë me lënë komunën, me vazhdimin e kryetar komune, por kanë me i prin fushatës për të promovu vlerat që partia politike i ka për me qeverisë tanin. Dhe kam e thonë që unë si kryetar komune do me i prin kësaj liste të degës time, sepse unë nuk jam vetëm kryetar i komunës time. Unë jam pjesë e kësaj familje me cilët kemi besim që nëse fitojmë qeverin, të njëjtat vlera do t'i bartim edhe atje dhe ata këtu. Dhe këto dallime që ne sot i kemi, për shembull ku zoti Kurti, qeveria e këtij ka vendosur që ti çoj parat vetëm te komunat e tyre dhe të mos i shpërndaj kështu, kjo logjik për neve është e papranueshme dhe dëmshme. Duam të tregojmë që familja jonë politike si LDK, shtëpia jonë politike si LDK, ka vlera të përbashkëta, qoftë në nivel lokal, qoftë në nivel nacional. Dhe si tillë ata as nuk do të rrethojnë elektorat, do të shkojnë përsëri aty, do të kryejnë punët e tyre, por do t'i prinë edhe fushatës, edhe listës së asaj. Sigurisht thonja kur thuhet me tash po e marr si shembull, po ndërlidhje me porositë gazmend.